Fakte me Adnan Merovcin për krahet nga Vipa Chips, Uj Rugove dhe Medika. Shikues nderuar, mirë se ardhët edhe në një emision të ri Fakte. Ne do të vazhdojmë me ciklin e emisioneve njerëz të veçantë. Hetem Ramadani lindi në vitin 1952 në Zabel të Drenosit, nga gjyshi Uka dhe baba Rezepi. Ai është themelues i një kompanie të madhe slovene Salbatring, e cila kryesisht mirët me për punimin, shitjen, tregtimin e karburanteve, më saktësisht të naftës. Hetem Ramadani u llogarit të jetë personi i shtatë më i pasuri në Sloveni. Baba tregtar, shitbler si baktis, Hetemi në fillim një profesionin e parë bari në livadet e Drenicës. Me profesion është kimist, ka magjistruar në mjekësinë aplikative. Kësaj radhe do të flasim për lamin e politikës dhe veprimtarisë së tij. Në vitin 1974, kur lirohet Adem Demaci nga burgu, ai banon në shtëpinë ku banonte edhe Hetem Ramadani. Hetemi aso kohë ishte student. Demaci arrestohet sërish nga shtëpia ku banonte Hetemi. Pra, Rexhepi, baba i Hetemit, kishte marrëdhënie shumë të ngushta dhe të afërta me Adem Demaci. Hetemi ka qenë drejtor i një kompanie shoqërore aso kohës, që ishin statuset e këtyne kompanive në një regjim çfarë ishte, ishte drejtor i Kosovë Drvo Eksportit. Hetemi ka qenë mik dhe këshilltar i parë dhe më i ngushtë i pasurisë sonë kombëtare Adem Demaci. Në vitin 1993-94, mirëm vesh me Adem Demaci të krijojnë një farë alternative në raport me lidhjen demokratike të Kosovës asaj kohe. Hetemi gjatë konferencës së Rambujes në vitin 1999 ndërmjetëson në takimin ndërmjet të Drnovshekut, Demacit dhe Hashim Thaçit për ta bindur atë për rrjedhat e konferencës së Rambujes. Dihet se në këtë kohë Demaci ashpër e kundërshtonte këtë marrëveshje dhe në përgjithësi pjesëmarrjen e krejt grupit të shqiptarve, për këto dhe shumë të tjera që do të rëfehen nga protagonisti ynë, kemi materialin i cili në detaje jep këto spjegime të njeriu të veçantë Hetem Ramadani, që kësaj radhe do ta kem si përfshirje temën e adetarizmet, veprimtarisë të tij politike dhe në përgjithësi kontributit të tij për çështjen kombëtare. Le ta ndjekim historien në vazhdim. Pia juaj ka qenë një odë, një vend, një konak, një vend ndodhje e një vlerë tonë kombëtare që quhet Adem Demaci. Aso kohë ti ishe fëmijë, çka ke marrë prej Adem Demaci? Unë me Demacin kam disa histori. Historia e parë fillon kur kom qenë gjimnaz, njëherë e kom gjetë gjarpit e gjakut dhe mësusi, ka qenë Bardhylio, besoj që është mësusi e Amalia Gjallë, profesori i fizikulturës në gjimnazin, tashtu i quajtur i Vëllallari Bar, gjarpit e gjakut në jetë e re, ne e qitë shumë në kamën të këty në shoqev tonë, se nuk u zëjë shumë e qitë ljarë në tonë. Dhe vjen Bardhyl Nushi dhe thëtë, ha, pse, dil jashtë, kur e pa, ishte libra e gjatë. Ta vazhdo leximin. Prej atëherë, do më tha, nga aspekti kuantik, emocional, tregimin që kisha ndigju prej babë dhe emrin, unë këm qeni lidhur me emrin Demaci. Pepa njëherë, ka fillu e ajë Demaci kuantik, pastaj, fati, baba jem duke qenë në organizatat i pandashum, e ka pru në vitin 74 në dhomën time, deri kanë marrë një vjetë pastaj në burg. Pastaj, kur ka dalë në vitin 90,
ka qenë me, ma shumë me mu se me regjen, me baben, edhe kërkum iku në Ljubljan, ka jetu me mui tërë. Dhe demaci aty nuk vike me hangre, me pi, me gjithse ju në nështru se kur dul, dul me alergji, këshin tha mje kështu, ashtu, ka pas një alergji të paparë. Dhe çdo gjë që e hante, kishte unë duke u marrë aq sa u mersh atër se kisha problemet e mija me shite me ble, edhe ju largu alergjia. Mandej tema me demaqin që aku marrë ronë duke vazhdimi i odës, ka qenë vetëm tema Kosova, patriotizmi nga aspekti që ka me bo, jo patriot me najtë. Për demaqit ku marrë që ndryshmeria atina, rezio e kumë pytë, si është e mundur një njeri që ka nejtë 13 mui me stenica, zdi si që u në Shqipë, që ja kanë pi gjakun, kanë qenë dy trupa. Një trup që ka jetue me stenica, edhe më ka thoi i bona miq, i bona komunikojsha me to, dhe një trup kuantik, që është trupi emocioneve, idealeve, që ka jetu jashtë mureve të burgut. Këto që po më pyqe, pyqe shumë e thellë kjo që e bërë, dhe këtë trup kuantik nuk ka qenë burgje, nuk ka qenë mure, izoluar, ka jetu në ideale qysh me diru Kosovën, qysh me bashku Kosovën me Shqipëri. Dhe kështu njën mantrat e demaqit, dhe spjegimi im ka qenë, dy trupa, dhe sot jam 1 milion herë ma i bindur, mas krejty në studimeve, që trupi demaq nuk u shkathrue në burqe, se ka plot njërë që kanë jetu e, kanë qenë presidenta shtete, kanë qenë edhe në kohën e komunizmit, dhe kanë vdek. Pse e kanë kufizu besojon, trupin, mendjen, me karriken e tyre, me pozicionin e tyre, dhe kur jenë luhat ato, kanë hupe dhe shëndeti. Ibrahim Rugoven. Unë Ibrahim Rugoven mund të ndaj si në disa faza. Po flasë e temi, si që ka po Ibrahim Rua. Ndo shta, ajo larkësia e ime ikja në Ljubljan, ka kriju e ndo shta mos informim. Por, nuk e dishtë një aqfar pyjtje do të me bëjsh. Po e thashtu, nëse dojnë a me dit një udhec, një lider, po e përseriti, po me ta spjegu e që që e kupta e Ibrahim Rua. Do të me dit, çka ka ndodhë me emrin Ibrahim Rugoves mas i ka ikë? Se gjithë do ikin, edhe unë, edhe ti. Nese merët Ibrahimi kur ka fillue organizimin e parë, këmë qenë në Kosovë, jë nërë njerës këndër kastrati e njerës që kanë qenë partinë e Ibrahimi që unë i thëjshë asë unë dëjshë më marë me biznes. Asë njerës këse këmë pa vetën në politikë, edhe shë hajtë edhe ti se kështu. E kënda përkra Ibrahim, jo unë, që tash, po krejtë shqiptarët, pëse ishte një ndrim radikal, një re-engineering në organizim. Edhe iku ajo Parti Komuniste krejtë u lidhen me emrin e Partisë Demokratike që përfaqësues, lideri, profeti ishte Ibrahim Rugova. Ta themi qështë e kumë pa Rugovën. Në një kohë, kumë pasë unë krizat e mija që Rugova s'po bë kur gjë, unë krizat e mija, unë këmë qenë ajë që këmë pruë këtë Bukoshin, këdo si këmë thakur, që dëjsha njerë që janë rrëth Rugoves, edhe i di gjitha ato fërkimet i di ma mirë, merë dhe mash njerë që janë me Rugoven dhe qëllimi është një. Unë jam ajë që këmë qu dhe ma që në ti ke qenë prezent, nuk e di pej Ljubljanës ka arë 5 orë ka nejtë me në universitet është kështu, që më ka thotë dëma që unë jam shkaktar që shko të Rugova dhe e zbutësha 6 orë më ka thonë, nuk pi kalzoj fjalli tjera, edhe unë e kom quë të Rugova. Dëma që e ka thirë Bukoshin shpintime, edhe unë së këmë dashtë asniherë me marë pjesë, përse su më interesoj, këtë që të patë mirë për Kosovën, të mobilizohen këto potenciale, po jo unë të jem aj aktori e të marë diçka. E kom pru edhe Bukoshin, e kom që edhe të ajtë, të Rugova. Dhe ma që pastaj murë kahje të ndryshme, ti dhe shumë mirë, edhe me që është shumë, ko që afështirë me foljun për Rugovën,
kur sot rrugova nuk ka gjall, e kena pas një mohabet, si ti një moj rrugoves, ti i ki aty një koncepte dhe ma që ti e djenë qena taku. Du me tha, unë fillova me evullu edhe me pa rrugoven, ta mor një lider duke i taku në grupit meditativ të gandit, e rrugova mu repitetin gand, edhe fillova unë me ndru këto koncepte. Edhe një natë takohëm me rrugoven, është herë, ke qenë aty, ka qenë ai që përfasu si në Gjermoni, se di e amë në Gagica, edhe kë i Shqipëri që e keni pas këtë krajken, unë, po, edhe këna najtë me rrugoven dhe në tre, edhe gruja e kujtim qashkut me kujtimin. Dhe pas rrugova një filozof, se s'kisha pas rastun me taku, një njeri që mund të thuhet njeri urt, është po flasë për jasaj dilemës që nuk e kom përkra në qenjën time, jo rrugovin si rrugovin, po qka po bë rrugova për Kosovën, kjo ka qenë pytja ime. Edhe dulë në një influencë, sigurisht dhe ma që të rethit, që rrugova kur gjëzbanë. Kjo është e vërteta. Kur e pasha të, fillova me kuptu diçka tjetër. Duke pa këtë vijen tjetër. Dhe ndodhi UÇK-ja. E dinë shumë mirë, të gjitha takimet me rëndësi, pa u lavdu, kanë qenë të organizu një dy vjetë, pasas gjati lufta, në zyret e mija në shpirë, me Adem Demaçin, me këtë Hashim Thaçin, dhe i di krejt regimet kundra e rrugovës dhe për rrugovën. E i ditë edhe ti ato. Dhe qëllimi, se janë njërë gjallë sot, ka qenë qysh mi afru këta njërës, qysh me shfrydzu këtë potencial, se rrugova kishte tani ajmad rrugova, dhe ma që në varët sa njërës ka mrapa. Rrugova kishte mas shumë ty. Dhe këj potencial, po ta nashkallohet me ato mendimet, më së të kalëzë i shfare, ishte këgjaran. Këm qenë i vetmi sigurisht i panvarun për përveç influencës së Demaçit, po asë njerë që më diku që ka fletashime këj tjetëri kë, Demaçi ka pasë rëllë që ishte historie, ma pastaj u largova edhe prej aty në mureve Demaçiane, për të pa një fush më të gjërë që i rrugovën nuk mund të arnashkallohet, edhe po e përseriti prapë, sot, s'ka nevoj rrugova për hetemin me livdu, amë, sot rrugova të gjithë këta që ishin kundra, ati i dinë ma mire, kanë qenë publike, shkrime, pashkrime, sot shkojnë të vori i rrugoves dhe i falen, dhe sigurisht me interese partijake, të të më bëjë sinqerës, unë s'kam mas një parti, përveç partijin time, edhe Demaçit, e pëtë më bërë një parti, unë Demaçit masi deshtojnë, Demaçit e partija imë u bejke pej Demaçit, Hetemi dhe Zotit, Zotin e zjedhën krytarë, edhe me ato kumitë. Tani, rrugova sot, është sigurisht se lideri është simbol, sigur në kimi, sa simboli cë, për diko cëja është cë, germë, për mu kryon 500.000 komponime. Rrugova me 4 elektronet lira, me idejët e rrugove, të qojmë ato elektronet potenciale, ka dhe përtu në mendje shpirt, me dashtje pa dashtje, e mira edhe fuqia rrugove që masiv diq, njërë shkojnë të vorri. Dhe është i pavdekshum nga ky aspekt se se cili, dash presidenti, dash kryministri, dash e dashta, dash se këm dasht, ka ndiku, sikur që ka ndiku të unë, që rrugova mbet simbol i një ushtësie, jo simbol i pushkës, sigurisht se nuk do të thot që se cilë e rrugë pushke në medikë. Nuk është problemi rrugova, o problemi lider. A ka sët lider Kosova që jetën e bëjnë matë mirë nesër se sot, mendoj që është pikpytje. Kurse rrugova, prej momentit kër ka fillu në vitet 90-a, 98-ën, se i kom qenë Prishtinë, sot shqiptarët jetojnë, liri, ta themi, liri, me pak thojza, me këto liri të, dukur të thomë, nga koncepti shqiptarve, se burgu maj madhë është në konceptet në mendje tonë, dhe kjo lufta që është kryuë, kjo ka egzistu edhe në kohën e rrugoves, për ta shte ashpërsuar, se sigurisht kur vjeshtë në qeveri në kohën e rrugoves, nuk ka pas qeveri faktike, po qeveri morale,
dhe Gandhi ka pas qeveri morale, me idet e ti, me urësin e ti, dhe kështu, kur ta rrishti pa instrumente pushtet, ushtri, Rugova s'ka pas bugje me qu'u shqiptar, edhe me denu. Sot, çdo qeveri ka dy instrumente, ushtri, polici, s'dëgjove, s'mi pagujte ta, Rugova si ka pas to. Ka qenë një lider moral, pagu në 3%, kush ka dasht e ka pegu, nuk i ka thot qojnë burg. Prandej, në këtë to parametra, Rugova me ti mal, ja paft hajrin, pavarësisht mendimeve partijake, kush e vlerësoj, kush e vlerësoj, Rugoven do ta vlerësojmë. Vlerësimi një figurë tillë, ose një personaliteti tillë, një individi tillë, është jo vlerësim për Rugoven, është vlerësim sa e dojmë na vetën, sa kemë perspektivë na vetë. Njerëz të mdhej nuk e bën vetvetja, njerëz të mdhej bën sigurisht vepra tua, por pastaj i ngritin të tjerët. Libri madh i yti imi është sa e lexojnë. Sot libri i Rugoves lexohet nga gjitha, mendja e tij, veprimet e tij, na shprehit e tij, sot diskutohen dhe është mantër Rugova, nuk është më vetëm Rugov. Okej, ka qenë iku, por unë i sa i kum pa të gjithë shkojnë, falen, luten, për të fitu, sigurisht disa i karnë ato politikat e tyre, kurse unë s'kam asë një interes, asë pe i Rugovës, asë pe i Demaqit, asë pe i Thaqit, asë pe... Flas, ato që është unë e di që ka nevoj këmilen. Ekziston edhe një institucion i madh moral në Kosovë, Hynia Shqiptaris, dhe ajo është Adem Jashari, ose Familja Jashari, ne prononcim prejteje rreth këti jamë dhe kësaj familje. Foq për Adem Jashari, që sigurisht tani mund të thush sakrifiz, që ka hub familjen, që i kom digju plot, ka hub kështë, nuk matë të Adem Jashari me humbjet që i ka psu familja ti. Adem Jashari për muhe, duhet më matë me kontributin që i ka dhëmë mas kësaj. Është një mësim, një shkollë që pak raste për të merët historia, që unë nuk jam historian dhe më duke të ngarkes, po me që vetë fakti që unë mas 9 vjetë jetoj në Kosovë, kumarë në Kosovë, edhe unë mendoj që Adem Jashari do të më matë, edhe ka më matë me historinë, që ka kontribu për lirinë e Kostrovës. Në historinë e re, sigurisht është vazhdimësi, asë Adem Jashari, asë Adem Demaqi, asë Rugova, pa një rrugëtim, pa sa lider për para, pa frymëzues të historisë, mund të folëm, pa i Skënderbeut, të tje, nuk ishtë lindë, asë Ademi, asë kjo Adem, asë Rugova. Do me tha, ato që të thash, nuk mund të segregojmë gjërat, si kënë mjekësi, zemra, nuk kom e rëndësi kjo organit tje, është një tansi, por, në fizikën, në fizikën e Newtonit. Gjithmonë duke titruhe, e këto marrën e titrimi, fjalë që i kanë dëgjue, hetemi, Adem Jashari, në një vend që quhet Drenicë, e kur këmë dhoni ligjerat, Drenicë e këmë lidhë dritë, që thati për Ibrahim Rugoven, djetarë, Drenica i ka ndryque mendjet duke folë për ato që në ka mungu, e neve në ka mungu liria. Dhe gjithë njëri, që ka kontribu për lirin e Kosovës, ka kontribu mas pari për lirin e njerëzimit, se ne jemi të lidhur, në fizikë kuantike nuk ka qëputje, o, trupim këtu, ose liri, këj ka liri, s'ka liri. Dhe Adem Jashari, po plasëm për ambientin që quhet Kosovë, e ka arrit piken ekuivalente, duke hitë thash pe Skënderbeut, dhe ka ndru krejnë gjyra. Kur thush pike ekuivalente, kur është e kuqe, del blu, del kata. Do me tha, arriti në këtë nivel, duke luftu, duke rezistu, duke pas ditar, ky arriti të ndron gjithë shka, dhe me këto filloj liria Kosovës, liria vërtet. Do me tha, u bë liria, jo filloj, u bë liria e vërtet, një njëri që e ka tho Churchilli, po du me mbyll, qëla është vetia ma sublime e njërët, ka ho guximi. Nëse të mund go guximi, këto vlera s'ka nas një. Ademi
ka pas super guxim, inspiruar, prapë nështi upëm, nga shumë ditar, nga shumë filozof, nga shumë luftetar, por ati do t'i përkullemi si mësusi, jo si luftar, si mësus, dhe istoria familjës Jashari do t'jetë mësim për ne, ato ish dasht me fund në për gjitha nivellet të shkollës, që të mësohet çka do të bën një njeri kur një popull ka nevoj për to. A e bëri që të realizohen dëshira tona, andra tona, se pa liri kretion mundësi pasta, jesin mundësi të fjetura, por a ishte epigenetika që ndroj gjeni shqiptar që sot e ne të shprehmi, të flasum dhe kjo që ka ndodhë është një mrekulli. Janez Drnovshek. A, po, bravo që u dridha. Janez Drnovshek nuk o shumë me përsërit, përveç t'i dajmë, Adem Jasharat e këta s'ka nevoj me përsërit e u që kënë e natë. Por, vetëm një për thëmë, se këto janë dokumenta në arhiven shtetërore të Slovenisë. Për shikus do të thonë që Janez Drnovshek ka qenë... Ka qenë kryeministri Slovenisë gjatë kohës luftës. Osh Drnovsheki aj, se ka qenë një konfuzion, ti e di mas mirë ti, Rugova, u që këja, këja, jo, të një mësë me hinë këto detale, duke i falenderu Drnovshekin, që mas u që kës, një, jo NATO, në një për mu është u që këja, që është Adema të tjerë, dë NATO, po këtë NATO, si gjeni, është mundësi potenciale, por nuk ishte aktive me drejtim e bombardu. Ndikimin matë madhë, gjatë bisedës me Albright, në Rambuje, ju nuk e dinit, 2 orë, 3 orë, ka qenë Drnovsheki, as shefi im do këti kabinetis, ka qenë në 3 vetë, e nuk e kena ditë që është në ndigju Albright, kur ndërprej Rambujeja. Edhe masi o kry 3 orë, për me binde maqin, që ti thot Hashimit, se me Hashimin e këshumë lidhë besën që nuk ka në shkrim e 20.000 aso ti di ma mirë të propozimet që ndrëshin bra në natë, deri sa nuk futet që Kosova do të ketë minimumin dhe referendum për mu deklaru, nuk i nuk u zanë me në shkru ato. Kur u kry Mohabeti, kur nuk u bind as dhe ma që asun, Drnovsheke, për këto jëmi akuzuar, kjo mund tjetë temë Rambujeja me që kështu librin, atërë tha tashmi u prej zonja Albright. Ka qenë zoti, unë, edhe Demaci direkt me Albright. Edhe i kumnajt të ko ka Demacit edhe si përkthys, edhe si njeri që ki kujdes me ko përflet. Se Demaci ka qenë kogja arrogant në politikur, edhe mund tjetë kështu ashtu, por e vërteta ashtë. Ato që e kom thos du me përserit, jo nda e janë, Demaci, ta njënë më tha kush jeti me tho ka gabu që nuk shkoj, ajo në lutit shkojmë në Paris edhe të bisedojnë Demaci si Demaci me që i kishte konflikt me këta të që kësë u i diju në undav kur shkoj Hashimi do dhe në plot kundrështime në Rambuje dhe kjo u i dhnue dhe Drnovsheki është njeri ma meritor në mas një kohë erdha në Kosovë Hashimi ishte kryeminister u takum në një restorandikun. Përveç Mohabeteve tjera, se ishte një ku që s'kisha komuniku, i thamë, ku e fjalla, ku e besa, kusht ka botu këtu ku je? Se tha, boring me qenë kryminit, thash, bolë qef ke pas, e prevove. Thash, a më ke tho që Drnovsheki kështu, po. Thash, që të në parlament, jep janë një dekorat, jep janë një, nuk është që Drnovsheki ka vdek, por e vlerëson popli Slovenë. Ju e vlerëson një vehtën, ti e di që a ka bo për Kosovën, unë premtu në të dytë, asë një një se majtë i fjallë. Qka është Salbatrini? Unë isha drejtar në firmën shtetërore, në Kosovë Derva. 700.000 marka, e kujvalen dinar, ja këmë qitë atë ditë. 700.000 marka. Ja ki transferu... Ja kum transferuen logarin e RTK-s. Tani, ku ka qenë logaria? Ma ka dho agim, si quet. Njazi Ramadanin e kum pas drejtar financiar. Njerë zigjallë dhe Skender Kastrati, njerë shumë mirë. Aty ka qenë prezent, kër i kum tha. Indjeri, profesori që e djegën sërbë Hamdi Gashin, Elida Nimani ka qenë...
reja Gjavit Nimonit ka qenë juriste, ku në përni një vendim. Shpejt e shpejt, so duke një letër për me qënë bank. Edhe ku në nështru, ka shu 700.000 marka. E ato 700.000 marka? Ja, qita televizionit... E nga? Po të fi, ja. Firma shtetërore. Arsyja pse ika, si çdo gjë ndodh për një të mirë. Realizuajë. Po realizuai kanë kalu atë vit, 7, un po flas publikisht, nëse shkohet në harriva të bankës, jo në të letë. E këto nuk po them sot, e kum thon, edhe dihet pi përmendni emrat, mbi emrat, po të hien ato se tash po bëhet fjalë 3% 700.000 marka. Shkova në Shqipëri për me bë biznes. Si u patadho la marinën e më vëqë të tërë në Spaljek, krejt ishin vepra penale. Edhe aty shkoj isha 30 vjetë borë, se me Shqipëri e Paljek, firmë shtetërore, shkoj në Shqipëri për fatë. Tem, vdes Rahman Morina. Futën atë ditë atë nesërëm, policia pe Beogradit, sekrete, me më qumë më bërg, atë më thirë Elida Museja. Kanë hi policia. Elida Nimoni ishte jurist, reja Gjavit gruja e Borimit. Po edhe thot ka hi policia dhe pëllu vendimin si i ke dho lekt televizionit. Kjo ishte arsyja. Vi une edhe ja futi du me ardë zyre. Shoferi këta mos e ki me shkun bërë, ta shonë pa Kosovësën s'moj me jetu. Vi unë zyre edhe presion. Ik kastrati, këj profesori, Elida, ik se ki me shkun bërë. Shkojnë të Adem dhe Maqit, konsultohna. Ta është basë shtu bre ka ndodhë, ta ikë. Ta është po ikë një 3-4 mujë se bje milë, dhe jo e një 10 vjetë. Me 22/10/1990 e kuvendi Serbisë vendim, fletën zyrtare, armiki numër 1, jo mund, 90-ën, ka shku në Sloveni me bashkë Qiprinë e madhe, edhe e spjegojnë emrin Salbatring që do të thotë për shiku Saranda, vajza e parë, germat e vajzës, Albana edhe Tringa, Donika nuk ishte i lindur. Edhe Salba Tring e spjegun kjo fletore zë. Ka shku me bësë Shqiprinë e madhe, Slovenia, Albania në Ring. Ring du me thorë rrethës. Kjo është historia e Salba Tringut. Salba Tring u bë qendër e ridentës, dhënëre parëve. Krejta që i përjeshtoj ke Milošević-i, unë fillova me punësu. Me punësu Skëndër Kastratin tje dikushon. Me punësu vajzën Adem dhe Maqit, ishte pak këgja. Edhe vajzën Adem dhe Maqit e morë atje, në hotel Lev. Erdhe a janë e zhiqi që e një fsha, që isha ikë prej tina edhe një tjetër. Tha tani është koha që ti me rekondush televizion me dalë dhe me thirë ushtrinë. Shqiptarës ishin 75% ishin shqiptarë në ushtri, Jugoslavë. Edhe thiri të kaloj namën të unë. Dalun me profesorin e ndëruar, Skender Skenderin. Edhe i thonë profesor ki me ardhë me munga, dhe si autoritet dalun. Qa kena me bë? Ta shumë do të flasë, ti atë afer, që o ushtri shqiptare. Hera par, nëse dojnë a me liru Kosovën, hajde të prishum këtë farë muhabeti me shki. Edhe kom dalë, unë i kom thirë shqiptartë me presorin atë që të kalonin në anën e Slovenve. 98-ën ka fillu lufta në Kosovë dhe Slovenët nuk ma harrum këtë dhe më ka thotë dërnëfshi. Edhe këta, ti na këndi muneve tani qka do t'i përuqëkën. Prandej nuk o rasi, hetemi, ka mujtë me qenë Hasani atë, por nëse ke bodi qka për tjertë, populli me vedijet lartë, nuk ka harran. Tani më shumë shtirë me thoë popli im, ose individ dhe popli tim, me vedije shumë tullë, nuk bënën kur gjë për dërmëshit. Emni e mërhodës, ku e ka vendin si në bas e temë Ramadonit? A di që po më dridhë, kur po bë pytje, se unë jam shumë, ta themi, trupi im është meditus, dhe edhe emrin kur e përdor, po dridhëm, e në verë. Unë jam rritë me një otë ku o këndu për e Enver Hoxhën kur s'ka guxu kërkush me këndu. Unë jëmë rritë në otë të Tetrenicës. Enveri për ata që e kanë identifiku vetën në mungesë të informata, shkaku, ka qenë simbol i një njeriu që pa Enveri në ata që si kanë taku titizmit. Pse ke pas gjidhjo, o me qenë me titën, o me Enverin.
dhe Drenica, Dion, njëni për tyri e munë dhe Noda dhe Kanga dhe Fjallë, njën ka për Enverin. Kure ka të Burgosa dëmdëmaqin në dhomen time, ka pas Enver Hoxhën. Edhe kure i ka thua e Udbes, o mu s'ma kanë zirë gjumin baba, më ka të regu, i ka thua, pse ki, ku e ki Titën? Tha Titën, ma e ti, unë Enverin. Unë kum shku në të dhjetën, jo në dhjetën Shqipëri. Të dhjetën, si Enveris, 18 inxhiniera shku në Shqipëri. 18 inxhiniera, sa kishin diplomu, në dhenë, so batë një farë kthejse në raportën vitë të dhjetë, edhe shkumë i më kortë, dullëm atje 18 ditë. Unë atë e parë që ka bëhe Enveri, por, këndoj shumë për Enveri, edhe atë, ai inercioni, ajo historia, tregimi, Enver, gjene, koka, mendja, trupi ishte Enver. Pastaj në vitët 90, ato që thashan, të nënë këmë shkue si biznismen. 91, 92, këm flajnë kravatin e Enver Hoxhës, Ersala, president. Dhe më boni mund këshiltar, në takim me Adem Demaqin edhe Kujtim Qashkun, edhe Indjeri, tani Nigashi, që ka jetu New York, që ka pas e një shok i bazë, një patriot. Ne i se bazë tani në qiti jashtë me të nëshme salin, edhe fola unë diqka, bla, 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 si për... Sa ishë bo salja, 2 mujdet, ati do të me qenë këshiltar e tjera, ma ka dho shpinë e Enver Hoxhës, dhe krevatin e Enverit. Se këm taku e mes Agim Gjakovës, edhe në Drek Lucën e kisha, se unë këm qenë recitator shumë i mirë, edhe unë inspiroj ke dritëra Gollin, edhe jëmë shëcu me këtë që më ka shpetu jetën. Ajo, më ramje, më shpetu jetën se nuk u ktheva në Kosovë, më thirin Drek, kujtim Buza. Kujtim Buza. Si jëmë taku me këta? Ishëm në Dajt Lejsha, në vitet 90 është po flasëm, jo 92 në grupë. Edhe atë që më ma këthjel të krytë për Enverin, 90, se atë i poshtë në 90, une përësit që avesh kongë për Enverin. Edhe në një moment, ka ora 2, 3, unë më thotë Agimi, o e temë, ka dhe kongë tjera. Ajo më vrajti mu, më rëkë që po fletë kë, Kosovar, ishte Ndrejka. Edhe u kryja jo muzika në ora 4, 5, në mëngjes, Ndrejka thëtë, jo, nuk i me shku me flajtë, halë po dalëm po ecëm, që kishte frikë me fullë. E murë një bicikël, 30 vjetër, edhe bulevardit, deri në ora 7-8. Aty Ndrejka thashtë që, qka flasun me ty, ti mund me më qunë burgë. Ja ka njësë me emër, mbi emër kriminella, bandita, ti nuk e di kush ka qenë në Enveri. Më dokë, isha pak i përgaditu, po pak qili më dokë që... Filoj bumbullima, po edhe vetim më ndryquve. Ndrejka ishte pika, shpata që më akputi. Po i du një atë tri fjallë për Sali Berisha. Pytja me fështirë. Salja për mu është një... Për mu, që ja di biblioteken, këm qenë shpinë e ti, këm qenë... Aj është një intelektual shumë i madhë, shumë i madhë. Që kur trish me salën privatisht e këmë më kanë dodhë, jo knaqësi, mësën, delë maj meqëm se që je futë atë. Thani, politik, kush futët politik nuk o salëja më. Êshtë politika, pozita nga ato që ka dion. Dhe kërë ndigjej salën, e shë që jenë dy salëja. Aj salëja që unë e një, dhe një salën në politik. Që unë me politikan gati me asë një spajtohëm. Kam, une me që meditoj, kam formullat e mija, që janë me meditu. Aj e ka zgjedh një rrugë o përcaktu si doktor që s'ka të bëj profesioni ti, si kur une që jëmë kimist, jëmë bo doktor, dhe kjo paradoksi një jetë. Edhe për Salja më në me tha, a ma mirë Salja me pasin, se Salja dhe Salja i ka si Ibrahimi, për mungë. Që ka bo revolucion, me salin këm pas jo pajtime gjatë kohës kër ishte president, ne koncept, por nuk këm pas, këm fol mes një njeri shokët, ja ka që u e të falja, që kjo nuk shko kështu, e këm pa 97-ën, që i pa ta tregu saljes 5 mujë ditë për para, 6,
me s'kujtim qashkut, që pe hapëm këtim hera par, adip se kom qenë shpia, nuk kam dëshirë me shfizu, po, kër ishte president, i kom thonë kujtimit, Shqipria do djegët, e pashtë me ditim. Dua vdit, kom nejtë në Rogner, edhe për me ndru mendimin, edhe jëm dalë, pendru mendimin. Qojtë falat salës si këshiltar, si mik i salës, se unë e kom dasht salën dhe s'ka Kosovar, kur ka arën për shtetë që se ka dasht. Edhe me salës jëm njëftu me Ibrahim, e di kretë ato mahabetet, demacit, që mi bone publike, po s'ka nevoj tani. Dhe me dhe salëa për mu është një patriot e do Kosovën, pambarësisht nga fjallë që ka flasin e pëllavrat e tashon modë, salja kështu, aja shtu, hashimi se dhe salin, une një salin para hashim thacit, edhe salja si Kosovar për flasin, për mu është i pa diskutun shumë. Nuk jom pajtu në kohën e piramidave, i kom që fjallë që jep dërhjekje se dhe djeget Shqipria. Nuk kom ka besu, ka ndodhë ajo që ndodhë, edhe salja në kohën kur tani ka teori jo Adem Jashari për në kohën e salës, ka në ushtrua të zëtërit atje. E si do gërësht, këtu ka merita Rugova. Në kohën e Rugove s'ka ndodhë të njërë. Përëndej është një kontinuitet, unë mendimi, im tani më s'ka kur farë vlerë, por sara do që muë, se një njeri, si kur Berlusconi, mas një pauze, mas një historie që u largu, do të me shqyqu nga aspekti, kush ka e mërë salë atë energji. Ajo energji, bendoj, është rjedhë nga burimi i salës, jo që ato që pëtën jo kam me mbrojt ato, jo, s'ka ato jenë shumë ngusht, nga motivi me bon një ndrim, edhe i herë me med një histori që, atë revolucionin që ka bon vitet 92, me med një histori se një njëri boni edhe një ndrim, e do të me shqyqu nga aspekti me qka po ushqejet, ka për me ratë energji dhe me qenë shembul që njëri mund bënë veprat mira përmbarësish moshës kronologike, se pe akuzojnë o plak, o që plak. Pleqëria është nivelin qelizor, mund tjetë maj ri se krejt ta që i akuzojnë. Përëndej, salja është shumë dimenzional, nuk është një figur që mund ta zbërthejsh me një fjali, edhe të definojsh salja i mirë, salja i kezë, salja kështu. Por unë sa e një si patriot, se unë jëmë ka me Adem Demacin atë, Rugovat njëtën kotë, njëtën ditë ka ndodhë i ka taku të dytë, ka qenë unë e di që ka këna folë me saljen për Kosovën. Këto e di. Po është edhe një figurë që jam kërështar me di, me ndim të jujën edhe ajë që u të Albin Kurti. Unë e një Albinin nga viti, hera pare këmë takua në Selanikë, prej Slovenisë, kur s'kum pas drejt me arë këtu, në Kosovë e kom taku me Adem Demacin prapë. Ka qenë edhe kë vetën Soroj edhe për i Shqipërisë kanë gjendoj intelektual. Në një konferenë se Lanik, unë shkova për i Ljubljanë, me taku Demacin ishte edhe kë një djallë i ri me fjallë. Kur e murë fjallën, i la pa tekst. Që ka mendoj unë, pash me që më pyte. Edhe nuk e kom di që Albini një ditë botë kryministër i Kosovës. Duke i njofë gjithë lejtarë të ri të kësa histori sreja, po edhe i kom njofë të politikajt edhe asa histori së para vitëve 90, kom pas raporte. Unë mendoj unë, nëse ka dikush për një me, po thamë, nuk po përzimi me të vdekur e gjallë, po për këta që kanë egzistuar në kohën aktuale, se sot ato vendimit të Rugove sa Adem Jasharit, u këpo kjo, por, kjo vlenë, njerëzve du të më sharrue një formullë. Sot, perceptimi im për diagnozën Albin është i gabushëm. Në po të analizohet Albinin në një kanë veshtrim të ngurtë, a kemë rrymë sot, a kemë dritë, se për mua dritë, a jetojmë terë e me fajsu Albin Kurti në gabim. Toksiciteti që jo kryuë për Albinin nga opozita, nga njerë që kanë shumë interese materiale, edhe kanë kryu e fuqi mediatike për të bo emrin Albin që kë është komunist, ta është ndigjova ma tren, është enverist, pytja bëhet, nëse shkëpusëm të shëndetit të kjo, këna me orë përfundimet gabushme. Gjdo gjë në univers o një kontinuitet, s'ka ndërprerje, jeta nuk fillon me Albin Kurti, shteti Kosovës ka fillu e
200 vjet ka pas patriu. Dhe ky kontinui, tani a ishtë një menager. Apo din Albin Kurti me menagju krizat, e fjalla kriz është rajt, i ka, se ndigjova kriz kjo, kriz kjo, i ka nga fjalla burimi është kines, fjall kineze, është opportuniti, është qështë është shans. A din Albin Kurti me menagju krizën që tjertë e kanë kriju, nuk e ka kriju Albini, ka kriju Putini drita, këtë Evropa në krizë. Tani, kjo opozita, kështë se s'ka kuptim me përdor emra, kanë kriju që këtë Albin Kurti me kriju Amulli, që kanë për vota, ose me që Albini është kaktar. Albini nuk është kaktar i asë një krizën Kosovë. Asë politike, se është 20 vjetë Kosova, mund themi është në një farloj krize. Në një farloj krize politike, ekonomike, pa hije me spjegue se i din shqiptarët ma mirë se onë, i din këta njerë që shkrynë gazeta, kë ka vjedhë, kës ka vjedhë, por krizat nuk i ka kriju Albin Kurti. Albin Kurti ka një shansë politike, që shernë pushtet, nga kriza, nga jo që lidhët me fjallën shanse madhe ishte në gabimet dhe deshtimet e të udhëzve të kaluar. Por Kosova, po kjo nuk do t'i arsitoj, ata ka ardhë me njerës pa dishëm. Po flasë, jo për Albinin, para njerës pa asë një ditë përvoj pune. Kur diagnostifikohet sot Albini me kriza, 20 vjetë diagnoza është e vënuar. Nga aspekti shkencor, se diagnoza kjo, Kosova ka ardhë për një gjendje, të e disi ka qenë, lufte, që krejt shtetet kanë kalu. Zakonisht, mas lufte vinë generalat e marrin për shtetin. I vetëmi njërin botë që qënë vjen për shtet dhe thëtë, mjaftë o mjaftë ka qenë De Gaulle. Tjertë nuk e lëshojnë. Se mendja e luftës është kjo. Mas pari kanë qenë njërës të stresuar, si e në veri. Ikja dhe lufta. Kjo është mendja, nëse dojmë shkencërisht, mi spjegu krizën. Edhe unë të falenderoj për pyetje që për bënë dhe për kohën që ma ke dhe që njërës mos të kryojnë, që s'kam unë asë një interes me spjegu e ka shtelë. Por, pa e ditë burimin e kësaj që ashtu qujtur krizë energjetike, rroga, shkolla, ne veç mund të flasëm nga intereset vetjake, partijake e tjera. Por, kjo që për them, o shkencë. Pozit erdhen të gjithë pa asë një ditë përvoj shkollë. Asë një ditë. Asë kishin parti, se edhe kur të formojsh parti, është një përvoj. Këta erdhen prej malit, prej pushka, ilë shumë pushka, dojnë a pushtet, dojnë a pozit. Po që ka dion si biznismen, si njeri që ka studiu, tona, libra për leadership, shkaku i këtyre pasojave, si në smuje, është ardhja e njerëzve pa një dije në menagjim në leadership. Asë një ditë, ti din ka kanë ardhë, edhe din krej shqiptarët. Që 20 vjetë nuk pa të ndrime. E në veri, pasojat e në veri nuk jenë 4 vjetë luftë edhe 4 vjetë pushtetë. Po 15 vjetë, koha e titës është problem, jo që s'ka pos mërita, pos gjatja e 50 vjetë. Sot, nuk mund zgjatën fenomenet 50, vetëm Kosovë ka zgjatë. E ke po në Itali, 2 vjetë, 3, s'po në Shkopuna, ndrojnë. Këtu, për shka të rëthonë dhe gabime që i banë, erdhë si krizë që ishte në Kosovë, erdhë Albin Kurti. Edhe unë mendoj, ardhë Albinit, se këto dojnë me ndihështë ti, ardhë Albinit edhe Vjosa Asmanit dhe prej sotit do ndodhë gjithë shka ndryshe për të mire në Kosovës. Prandej, në interes të shqiptarve, që kjo qeveri për 4 vjetë për krahët, sigurisht opozita ka roli, po jështë dhe gjë që thëtë Albini o keqë, jështë dhe gjë që bë Vjosa o keqë, po ku ishi ju? Këtë e Ramadroni, prandej. Në dirë qofshë. Shiku zderuar pam këtë rëfim të tani fushë tjetër, një lamia tjetër të hetem Ramadanit, qka të uët përveç që kush më tepër se vetë publiku është meritor të gjykoj, të vlerësoj dhe të cilësoj këtë kontribut, që një kontribut kulminant të këti njeriu mjaft karizmatik, mjaft të veçant dhe një njeri që me shqetsimet e ti komtare ka borë dhe ka ndihmuar aqë sa ka mundur për ate që ne sot e gëzojmë.
Ju rikujtoj se emisionet fakte i keni në Klan Kosova, çdo të shtunë në orën 19 dhe në kanalin YouTube Fakte me Adnan Merovci. Mirupafshim. Fakte me Adnan Merovcin përkrahet nga Vipa Chips, Uj Rugove dhe Medika.